Mirë, do të flasim për motin në ditët në vazhdim dhe për këtë kemi të ftuar si çdo ditë meteorologen a 2 CNN Tanja Porja. Tanja, të përshëndes. Përshëndetje Andi. Atëherë Tanja, vazhdon të ketë të paktën ditë me diell dhe pyetja ime e parë është si do të vazhdojë të jetë ky mot i kthjellët dhe për më tepër sa do të ngjitet termometri maksimal ditën e sotme. Ande në fakt, moti i kthjellët do të na shoqërojë vetëm gjatë ditës së sotme. Temperaturat janë rritur në mëngjes, rriten edhe ndjeshëm sot në mesditë, pritet që maksimumi në zonat malore të ngjitet në 15 gradë Celsius, po ashtu në zonat e ulëta dhe bregdetare presim të paktën 20 gradë maksimumin e mesditës së sotme. Nuk ka fenomene të erës apo të dallgëzimit në brigjet detare shqiptare, pra një tablo mjaft pozitive e motit sot, por nuk zjat shumë pasi sonte në mbrëmje kemi fuqizim të vranësirëve në të gjithë territorin shqiptar, rishfaqen rreshtet e pakta dhe të para në skajin verior dhe veri perëndim, ndërsa ditën e nesërme do të kemi her pas here rrebesha fat shkurtra në të gjithë territorin shqiptar. Termometri gjatë mëngjesit sjell një tjetër rritje të vlerave termike, gjë e cila bën që dëborat jetë vetëm në zona shumë të izoluara malore, bëhet fjalë për lartësi mbi 1500 metra lartësi nga niveli i detit, pra në zona shumë të thella malore, ndërsa pjesa tjetër e territorit, edhe zonat malore do të kenë rreshje shiu gjatë ditës së nesme. Bëhet fjalë për rreshje të pakta. Megjithatë është një episod kritikisht shkurtër pasi kemi ditën e premte dhe të shtunë me diell dhe rreshjet rikthehen pjesërisht në një pjesë mirë të territorit gjatë ditës së diel. Pra, edhe e premtja dhe shtuna me diell rikthehen sërish, jo vetëm ditën e nesërme, por edhe të dielën rreshjet andi në territor. Termometri ngjitet sërish në 19 gjatë së premtes, por 22 gradë Celsius presim gjatë ditës së shtunë. E dila, duke qenë se rikthehen dhe rreshjet, ka një rënje të lehtë të vlerave termike kryesisht në orët e mesditës. Kjo është tabloja e pjesës tjetër të javës andi. Tanja, ju thatë që do të ketë rreshje duke filluar nga dita e sotme, nesër, por edhe të dielën. Interesant është fakti të dim sa do të jetë sasia e rreshjeve këto ditë, pasi edhe kaskada e Drinit në këto momente është në nivele të kënaqshme, të pranueshme. Nesër do të kemi rrebesha fat shkurtra, po ashtu gjatë ditës së diel, nesër janë më të fokusuara rreshjet kryesisht në zonat qendrore dhe lindore, ndërsa gjatë së dielës kryesisht në veri. Megjithatë, me të gjithë këto dy ditë, pra dita e nesërme dhe diela që sjellin rreshje në territor, nuk priten sasi të mëdha, priten jo më shumë se sa gjatë ditës së nesërme 30 mm gjatë gjithë 24 orëshit që përmbyllë ditën e enjte, ndërsa të dielën diçka më pak, nuk priten sasi shumë të mëdha që të kishim një nivel akoma më të kënaqshëm në kaskadën e Drinit, megjithatë duke qenë se është normalizuar çdo rreshje që do të bjerë në atë zonë në pellgun mbledhës së Drinit është e mirë pritur. Nuk priten sasi, pra rreth 30-35 mm në zonat veriore dhe veri perëndimore ku pritet dhe epiqendra, por diçka më shumë do të ketë në zona qendrore, por jo më shumë se sa 40 mm, duke mos krijuar asnjë lloj problemi me urbanistikën apo përmbytjet, qoftë edhe në zonat izoluara. Tanja, edhe një këshill të lutem për udhëtimet fundjavë. Dita do shfrytëzohet dita e premte, pjesa e dytë e së premtes dhe dita e shtunë, ndërsa e diela jo, pasi do të ketë vranësira dhe prezencë të rreshjeve. Kemi në fakt gjatë ditës së nesërme se vlen të theksohet. Ka edhe një fuqizim të parametrit të erës. Era është me drejtim jugor, një erë mjaft e fortë në territorin shqiptar dhe sjell pluhur nga shkretirat e Afrikës, fqinjë jugor po i përjeton prej 3-4 ditësh. Kështu që rreshjet që vijnë gjatë ditës së enjte sigurisht që do të jenë të pasura edhe me grimca pluhuri dhe do të kemi edhe rreshje shiu me të ngjyrosura me pluhurin e shkretirës. Pas të enjtes kemi një qarkullim tjetër masash ajrore, pastrohet ajri në të gjithë territorin shqiptar, por edhe gjatë këtyre ditëve, por edhe nesër kur do të kemi rreshjet e para të shiut në një pjesë mirë të territorit shqiptar, do të kemi edhe masa ajrore të ndotura me pluhurin e shkretirës së Afrikës, megjithatë është këtë kalimtare. Ndërkohë Ballkani Perëndimor duke përfshirë më shumë Kosovën dhe Malinezi. Malizi që nga dita e sotme do të ketë fuqizim të vranësira kryesisht në zonat bregdetare, ato janë të parat. Bregdeti Malizi është i pari që merr dhe ka dhe frontin me rreshje me rrebesha fat shkurtra, sot pas dite, gjatë natës, por edhe ditën e nesërme i njëjti sistem vranësira shtrihet në territorin shqiptar, shumë pak në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, kryesisht zonat perëndimore të tyre që përkojnë dhe me kufin të shtetror me Shqipërinë, janë ato zona që marrin rreshje deri mesatare, por pjesa më e madhe e Kosovës, por edhe Maqedonisë pa rreshje, Malizi që sot pas dite me rrebeshe, sikundër do të jetë territor shqiptar, po janë rrebesha fat shkurtra,
dhe nuk është një ngjarje atmosferike e ngjashme me ato që ne sapo kemi kaluar. Shumë e dobët dhe me më shumë pak rreshje. Sasitë e rreshjeve nuk janë të llogaritshme apo të krahasueshme me rreshjet që kanë rënë javën e kaluar. Tanja Poreja, të falenderoj për informacionet më të fundit për motin Shqipëri dhe Ballkanin Perëndimor.